buzi, që ishte shumë element, shumë lojtar që luanin. Po. Ky me tërmendje dallonte nga të tjerët. Edhe ata që ishin më të mëdhenj në moshë e merrnin me veten. Aha. E merrnin në ekip të luante dhe prandaj ishte futur dhe portier. Edhe aty e mori Xhavit Demneri kur ishte krijuar ky ekipi të rinjve të 17 ndorë. Të Tiranës. Të Tiranës. Se filmisht Paneoti në Tirana, ka shkuar ke 7 ndorë, pra ke Tirana. E. Tirana, se 7 ndorë e mori më mbrapa. E vërtet. Kemi rregull në 7 ndorë që. Dhe e kaluaj të shumë pat si portier. Ky është ekipi të rinjve të Tiranës. Të rinjve të Tiranës. E aty Xhavit Demnerit. Po, po. Kush Paneoti këtu? Qa foto është kjo e gjatë, mërë? Ja, ku e ke jotin i treti lartë. Një sekundi, me treti lartë, me ben Bukovikun lartë. Treti lartë, treti lartë, se kush më bërë me shumë. Me ben Bukovikun, Reli. Erdi ndima, në karë studio, aji që ne kemi nevoj që... O, të bëfra kurbane, dua shumë. Ledjo Pano, da shumë mishë, po pastaj regjizori do ma marit qikë se skartit përgatit, vetëm shëqoror e bekën së. Biles, kur ka shku joti, atë vit ka ndalë kampion në ekipit rime. Atere ka shku joti në të, se s'ka qenë ke kjo grupë. Se kjo ekip ka fitu 50 rjeshtë... Ka fituar, po. Direkt që këtu e kanë marë pastaj e mori Lymalla. Po? Ndë një, ka qenë viti 58. Dhe ka bluajtur me Tiranën, me ekipin e pa të Tiranës. Dhe ndeshe e par ka qenë me Dinamo në tënë dhe ka bërgol. Nga bërgol Dinamo? 1-0, ka sëraf nga Tirana, Dinamo jotë. 58. Dhe ishte goli i jotë. Nga Tirana ke Partizani. Si ishte kjo kalim? Jotë ishte me Tiranën. Po tifoz vetë, me kë ishte tifoz këshu i ri në fillimet e veta? Në atë, fillimet pa tjetër ka qenë i Tiranës. Se ka qenë me Tiranën. Atere. Ja, kërë ke aty, jote në Vasilin. Këtu tani është Laku, Berti, gjithë këta janë. Këtu tani është ke Partizani dhe kupton. Këtu tani se neve themi Dinamo Tirana, po Ilias Dingu ai. Panajot Pano patjetër që ka qenë legjende Partizanit. Kështu që gjithë ky klub legjendar e ka lidhur historinë e tij me Panajot Panon dhe ne, domethënë, i bëjmë një omazh edhe klubit Partizani patjetër që e mbajti se ky është legjende shqiptare tashmë, kështu që të gjithë kanë qenë të mëdhenj atëherë këta. Të gjithë. Ky ka qenë ekip i madh fare. Ekipi i madh. Ka qenë një ekip shumë i madh. Jo, më tregove vetëm kalimin si ishte, kush u bë sebeb, domethënë ishte rasti ushtrisë që ata e morën, kanë një çndryje politike në Petrik. 6 muaj ndonjë ke Tirana dhe e kaluan Partizani. Po kush? Pastaj në fund të vitit 59 e morën ushtar. Ku a pra, ky po. E morën ushtar. Domethënë me këtë. Skema e ushtar. Ndonjë muaj më duket. Ndonjë muaj me Partizanin sa filloi. Bëri ndeshje me Korçën, më duket, bëri vetë një gol me Korçën. Po. Ndeshje me të Liturit. Dhe pastaj e quan ushtar dhe hoqën. Dhe bashkë me Biç Butiqin. Biç Butiqin ka qenë bashkë me Jotin në Marin. E quan në armë në Marin. Dhe atje u krijua një ekip futbolli. Po? Aty ka ndënjur, nuk ndënjë shumë, po mjafton që ishe në ushtri. Dhe që ande e këthuje në... E këmorën të këtë. E morën në... Ky ka qenë Miki Mall me Fatmir Frashri. Dhe ne kemi një foto takimi tyre në një derbi. Jo, mik. E kishë mik shpije. Po kjo është një foto, sepse këta kanë pas... Patmi, janë taban. Këta kanë pas edhe një miqësi jashtë fushë. Gjatë gjithë viteve sa ishte gjallë, jemi takuar më shpë dhe me Mirën e këto. Ishte lidhja me ngrotë atere me të gjithë në futbolistët e të kujtë, qëfar dolloj ekipi neve kërë më lidhme mi ishim miqë. Sa vit ishte Paneoti kërë më martuat juve? 27. 27, kërë fejot? Se unë isha 17, jo t'i bënte 28 në mars. Shqo që ishte i njoftur mirë Paneoti kërë më martuat? Jo t'i ishte, pa tjetër, njifeshe. Njifte një Tirana, do përëtër. Si ishte kërë dilit në njërë? Ishte me Partizanin. E di, jo, e njifte gjithë qyteti. Kërë dilit ju them, shëtit, tjekë shurë. Nuk di të tregoj. Më tregoj një gjënë nga këta. Nuk ka, nuk di të tregoj. E se 10 me.